Periudha e izolimit si pasojë e COVID-19 rriti ndjeshëm numri në përdoruesve të biçikletave në qytetin bregdetar, të cilët përballen çdo ditë me mungesën e korsive. Aktualisht, në zonat urbane të qarkut Durrës ka një mungesë të theksuar të infrastrukturës, ndërsa në periferi ky problem nuk ka marrë vëmendje nga institucioni qeverisjes vendore, ndonse ka lidhje të drejtpërdrejtë me sigurinë e jetës së këtyre përdoruesve. Në qytet, sot janë vetëm dy rrugë të pajisura me pista biçikletash. Investimet në infrastrukturë janë ribërë disa herë, gjithë nuk ka pasur një reagim të bashkisë për të krijuar hapësirë për pista biçikletash. Sipas përfaqësuesit të Bicycle Durrës, Ogert Keçi, kërkesa e përsëritur e këtij grupimi ka rënë në vesh të shurdhët. Aktualisht bashkia Durrësi po ngushton infrastrukturën rrugore, duke i dhënë më shumë përparësi biznesit vogël për të nxjerrë tavolina për jashtë, normalisht e ka fitim prush për taksa paguesit. Dhe është mirë që bashkia të kushtoj më shumë rëndësi për Durrësit të biçikletave, sikurse është Bicycle Durrës që ka prej 5 vite që po lobon për këtë çështje. Vetëm dy ditë më parë, rreth orës 11:45 në rrugën Mujul Qinaku, një mjet ende i paidentifikuar aksidentoi një 60-vjeçar që po jepte biçikletës.